Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, takohemi së bashku live këtë tente me Pagjum këtu në Report TV, ku do jemi bashkë si çdo ditë rreth orës 17 në transmetim për të përcjellë histori njerëzore që denoncohen. Njerëz nga treva të ndryshme të Shqipërisë, por jo vetëm, edhe jashtë kufijve, pasi kanë filluar tashmë, duhet thënë, dhe dyert e Report TV janë të hapur edhe për rastet nga Kosova, shqiptar të cilët denoncojnë humbjen e familjarëve të tyre, shqiptar nga Maqedonia dhe nga Malizia, histori të cilat ne jemi munduar t'i japim një kohë televizive pasi Pagjurmë merret dhe fokusi qendror e ka me njerëz të humbur. E në fakt do ta nisim mesditën e sotme me të tjerë të rinj të larguar nga shtëpia, dashur miq, mesditën e djeshme edhe për sollëm lajme të mira nga kjo studio për 16 vjeçaren nga Vlora, e cila u kthye në shtëpi 3 orë pasi u publikua fotoja e saj pasaporta në ekranin e Report TV. Ne do të vazhdojmë me historinë e një 15 vjeçare të dashur miq nga Tirana, ajo quhet Veronika Qershori, e cila ka dalë nga shtëpia, është larguar që prej datës 12 janar dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Do të sjellim në fokus edhe një tjetër histori, një njeri nga Konispoli, një 22 vjeçar me emrin Fation Doda, i cili ka humbur zhollë kontakti me familjen dhe ai është larguar nga shtëpia mëngjesin e 14 dhjetorit të vitit kaluar dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Fation Dodës. Ndërkohë që mesditën e sotme një tjetër i ri humb kontaktet, largohet nga shtëpia nga qyteti i Fierit, kanë qenë pikërisht kolegët tanë në qytetin e Fierit që kanë raportuar këtë lajm, një lajm që është publikuar më një herë dhe në faqen tonë shqiptarja.com. Nuk e di nëse regjia më ndihmon ta kem në këto momente shqiptaren.com për të lexuar lajmin e fundit që kanë bëritur për një person të humbur, një 35 vjeçar nga qyteti Fieri, dashur miq, i cili është larguar nga shtëpia pa lënë asnjë gjurmë. Ndërkohë familjarët kanë bërë më njëherë denoncim në policinë e qytetit të Fierit. Personi në fjalë quhet Erald Mejdani dhe dyshohet se ka ikur nga shtëpia pasi ka pasur një debat me babain e tij, ndërsa është bërë kallëzimi nga ana e babait në policinë e qytetit, pikërisht të Fierit, e theksoi që djali është 35 vjeç dhe ka emrin Erald Mejdani. Ndërkohë e kemi edhe lajmin, prej 12 ditësh i zhdukur. Për 12 ditë është zhdukur, humbi kontaktet me familjen, 35 vjeçari nga Mallakastra. Policia nis më njëherë kërkimet për djalin në fjalë. Ne po bëjmë të pamundur të lidhemi edhe me familjarët e këtij 35 vjeçari me shpresën për të gjetur gjurmë jete. Ndërkohë duhet thënë që një pjesë e mirë e të rinjve adoleshentëve pas konflikteve që kanë me prindit e tyre largohen nga shtëpia. Nga java që lan pas dhe deri më sot u bën 6 të rinj që janë larguar nga shtëpia, por fal publikimeve në media, në rrjetet sociale, por edhe policisë uniformave blu, një pjesë e mirë e tyre janë rikthyer në shtëpi. Ishin të premten e kaluar dashumish dy të reja nga prenjasit, të cilat e panë emisionin live nga Pagjur, momenti që nëna kërkonte ndihmë dhe ato u kthyen më njëherë në shtëpi gjatë kohës që ne ishim në transmetim. Ishte e reja nga qyteti Vlorës, e cila dhe ajo ishte larguar nga shtëpia pas një konflikti që kishte me nënën e saj. Edhe vajza është gjetur shëndoshe mirë, është kthyer në banesë, ndërkohë që edhe 15 vjeçaria nga kryeqyteti, flas për Veronika Qershorin, është larguar nga shtëpia pas një konflikti që ka pasur me babain e saj. Ndërkohë që edhe lajmi i fundit që sapo lexova për të riun nga qyteti Fierit, 35 vjeçari, thuhet të paktën edhe te shqiptarja.com në shkrimin që kanë bërë kolegët këtu, që pas një konflikti që ka pasur me babain e tij, ky ri është larguar nga shtëpia prej 12 ditësh dhe nuk dihet drejtimi i tij, nuk ka asnjë adresë dhe asnjë gjurmë. Ndërkohë që mesditën e sotme ne do të sjellim një histori nga Devolli, një 66 vjeçare ka udhëtuar, është pjesë e studios së emisionit Pagjurmë, ajo quhet Liliana Bami. Unë e përshëndes më njëherë, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Ka ardhur në këtë studio për të bërë një denoncim për ishmusën e djalit. Tashi nuk di si tani, unë kisha dërmë, kur shikoja në televizor, për djalin. Nuk e kishe menduar ndonjëherë që do ishe në një media për të kërkuar ndihmë? Jo, vetëm për djalin. Po, si kam qenë mirë me burin, edhe nuk ashtu të ja e pa e djali. Jam shumë e shqetësuar. E kuptoj, pas pak do më rrëfesh dhe do më tregosh atë shqetësim që ke ti me ish nusën e djalit, e cila tashmë kërcënon dy fëmijët e saj, ku kujdestarin e ka fituar babai pikërisht nga gjukata e zonës ku ata jetojnë. Por e dashur Liliana, do m'japësh pak kohë pasi e dëgjove edhe në prezantim, folën për disa të rinj që për shkak të problemeve që kanë. Mos më thoj se nuk duroj dot. Dhe të besoj. Është 17 vjet. Po mori rrugën. Që ti i bën presion fëmijës dhe mori rrugën, si që po marën këto,
Le djali që është i somorë. Është kthyer në fenomen, është kthyer tashmë në fenomen largimi i të rinjve nga shtëpia pas debateve që ata kanë me familjarët. Mirë ka e mban mirë, djali e mban mirë. Çfarë debat ka? Djali ka përsipër. Djali. Do marrë fesh. Të dy fëmijët. Do marrë fesh historinë tënde, do t'jap gjithë kohën televizive, po më lejo. Më lejo në këto momente. Unë kam rrjedh prej një familje shumë edukate. Dhe nuk e vë në dyshim këtë gjë. Po. Që të vesh nga Bilisi dhe të shkosh në Suicë, e pa djali se kur jetoj, po kur i thonë njerë ju, njerë tele, njerë dhenë. Ju jeni një nën, jeni një gjyshe, po, jeni një vjerë tashmë, po, vetëm pas kam, pak do ma tërgosh gjithë historinë, si një si konflikti. Kam 4 fëmijë i kam të mrekullueshëm. Dhe mi jetë që ti keni. Po, pas pak do t'jap kohën televizive të më rrëfesh gjithë problemet po, që keni në familjen tuaj. Shumë. Ndërkohë në të momente dashur miq, do vazhdojmë historinë e Veronika Qershorit, 15 vjeçaria, nga Tirana, e cila është larguar nga shtëpia mëngjesin e 12 janarit, kanë kaluar disa ditë dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj, ndërkohë që po punohet edhe nga ana e policisë, por ne do ndjekim një material të shkurtër që kemi përgatitur për këtë 15 vjeçare dhe rikthehemi në studio. Pas kthimit në banesë fal pagjurmë të 16 vjeçares nga Vlora, e cila ishte larguar më datë 14 janar të këtij viti, një tjetër vajzë u denoncua e humbur gjatë transmetimit live në program puntatën e së martës. Familjarët e saj kërkuan të bëjë publike fotoja e adoleshentes së humbur edhe disa nga të dhënat. Bëhet fjalë për 15 vjeçaren Veronika Qershori, e cila ka humbur kontaktet me familjen më 12 janar të këtij viti nga zona e Freskut në Tiranë, rast për të cilin familjarët kanë bërë denoncim edhe në polici. Kam një tjetër denoncim, duket se është kthyer tashmë në fenomen largimi i adoleshenteve nga shtëpia. Një tjetër denoncim vjen për një 15 vjeçare. Kemi një tjetër të humbur. Po, e cila ka humbur nga Tirana. Kemi një tjetër 15 vjeçare që është larguar nga shtëpia. Po. Kemi një foto. A kemi një foto? Po, një foto në këto momente. A kam të dhëna emër mbi emër nga është bërë ky denoncim, sepse kam vetëm një foto të një vajze 15 vjeçare nga Tirana, dashumish, denoncimi i dytë në këto momente që bëhet në studion e emisionit Pajgjum, një 15 vjeçare e cila është larguar nga shtëpia. Po, Gjilda. Faleminderit. Kemi të dhënat. Veronika Qershori quhet vajza që përshkoni në këto momente në ekranin tuaj të dashur miq, është 15 vjeç, vendlindja Tiranë, ka humbur zhollë kontakti me familjen në 12 janar, vetëm përpara 7 ditëve nga Tirana. Ka ikur edhe herë të tjera nga shtëpia, ndërkohë që ka qëndruar tek nëna e saj biologjike. Do thotë vajza jeton me babain dhe është larguar nga shtëpia. Mirë, Veronika Qershori, dashur miq, edhe një herë foton. Kemi një tjetër adoleshente të humbur pikërisht mëngjesin e 12 janarit këtu në Tiranë, të dashur miq, quhet Veronika Qershori, 15 vjeç, ka lindur në Tiranë dhe ka humbur zhollë kontakti me familjen në 12 janar nga Tirana. Kjo është e katërta adoleshente që denoncohet e humbur në një harë kohor prej 2 javësh pas zgjedhjes së dy vajzave nga prenjasi, 14 dhe 17 vjeçare, që u larguan gjithashtu më datë 12 janar. Fal publikimit të fotove dhe thirrjes për ndihmë në emisionin pa gjurmë, ato u gjetën në Pogradec. Sigurisht përfundoi me sukses edhe misioni i gjetjes së 16 vjeçares nga Vlora, për të cilën u kërkua për disa ditë me radhë. Pa gjurmë kërkoi ndihmën e qytetarëve për gjetjen edhe të 15 vjeçares nga Tirana, që dhe ajo gjithashtu të kthehet sa më parë në banesë. Vjeçaria Veronika Qershori, të dashur miq, pas divorcit me prindërt, jetonte me babain e saj, pasi edhe babai kishte vazhduar jetën, ishte rimartuar, edhe nëna ishte larguar nga kryeqyteti, kishte vazhduar jetën e saj. Ndërkohë këtë denoncim e ka bërë pikërisht babai dhe partnerja e re e babait që e kanë rritur Veronikën. Momentin që ata kanë bërë këtë denoncim në studion e emisionit pa gjurmë, ne kemi trajtuar çdo ditë, i kemi dhënë kohën televizive me shpresën që mund të vinë informacioneve, por unë dua të përcjell edhe lajmin, pasi partnerja e babait vajzës na ka telefonuar mëngjesin e sotëm dhe është njoftuar nga policia se vajza është gjetur shëndoshe mirë nga një zonë e largët, mund themi në periferi të Tiranës, ku ajo jetonte me babain edhe njerkën e saj, është gjetur nga policia mëngjesin e sotëm në zonën e Kamzës. Do ta kemi në këtë momente
Alo? Alo, përshëndetje, Odeta nga Pagjurmë jam. Po? Atëre flasë me... Besoj me njerëkën e vajzës. Po? Unë e kam... Është gjetur dhe... Po, është gjetur që në orët e para të mëngjesit të ditës sotme nga blut e kamzës. Dhe më vjen mirë, ndërkohë vajza kam mbritur në shtëpi. Akoma jemi në polici për momentin, por është gjetur. Rasti është gjetur. A e keni takuar vajzën? E keni takuar vajzën? Si është gjendja e saj? Jo, akoma. Pra, ju nuk keni as... Rënduar psikologjikisht. Nuk keni as informacion se prej 12 janarit... Absolutisht, ja. Ku është strehuar vajza? Absolutisht. E qartë. Po merën policia me këtë jetë. E qartë, dhe policia do hetoj, pa dyshim, si që ka hetuar edhe për vajzat të tjera adoleshende që janë larguar nga shtëpia. Pa tjetër. Për të mësuar të vërtetën se prej 12 janarit ku ishte strehuar kjo 15 vjeçare, por rëndësishmë është që ajo është gjetur, sepse ne duhet të heqim të gjitha pasaporta televizive nga... Pa tjetër, faleminderit nga ju shumë. Nga studio e emisionit Pagjurmë, mund të falenderoj. Faleminderit edhe nga ju. Falenderoj. Ndërkohë që ishte njërka e 15 vjeçares e cila e bëri të denoncim momentin që ne e prezentuam pasaportën e Veronika Qershorit, 15 vjeçares, ndërkohë që regjia tashmë do të heqi të gjitha fotot e saj, ajo është gjetur nga blut e kryeqytetit para ditën e sotme në zonën e Kamzës, ende ndodhet kjo 15 vjeçare në komisariatin numër 4, aty ku edhe banon, pasi Kamza, komisariati i Kamzës e ka dërguar vajzën e ka përsjellë drejt komisariatit numër 4, aty ku ndodhen prindrit e saj, babai, njërka, ndërkohë që është dhe psikologja dhe po merret në pyetje, besoj që do hetohet gjatë jo vetëm për Veronikën, por dhe vajzën nga Vlora, për të mësuar e vërteta se këto adoleshente, momenti që largohen nga shtëpia me ditë të tëra ku strehohen, pasi kur dalin nga banesa janë pa para dhe pa asnjë lloj mund të themi të ardhurë që mund të marrin një shtëpi me qira, ashtu siç pretendoi dhe vajza nga Vlora, e cila strehohet nga persona të tjerë. Ndërkohë që unë do të kem në këtë moment në një lidhje telefonike nënën biologjike të Veronika Qershorit. Ajo nuk kishte asnjë informacion, më aq pak sa unë fola përpara se hyja në transmetim, ajo rastësisht e kishte parë foton e vajzës së saj në studion e emisionit Pagjurmë, aty kishte mësuar që ishte bërë publik rasti i vajzës dhe më kërkoi informacione. Ndërkohë që ne kemi treguar në këtë studio që nuk është era e parë që vajza, kjo 15 vjeçare Veronika, është era e parë që largohet nga shtëpia, ishte larguar dhe disa herë të tjera dhe kishte përfunduar te nëna e saj biologjike, por nëna e ka mohuar këtë gjë. Ndërkohë që e kam në një lidhje telefonike dhe e përshëndes. Përshëndetje. Do bëhet gati në këtë moment nga regjia kjo lidhje telefonike për të patur edhe zërin e nënës Veronika Qershorit. Unë jam e sigur që ja në këtë momente është duke në ndje kur live, jeton në një qytet në veritë të Shqipëris, është e martuar dhe pa dyshim ka nevoj për informacione për vajzën e saj. Ndërkohë që i lute, mund të më silni edhe telefonin e redaksis në studio, mund të marrë nga telefoni i redaksis së Pagjurmë zonjë në fjalë, është duke me ndjekur dhe dua t'i përcjell lajmin e dëgjoj qartë nga partnerja ish bashortit të saj që vajza është gjetur, është shëndoshe mirë, momentalisht ajo ndodhet në komisariat, në komisariati numër 4 këtu në Tiranë, ku po merret në pyetje edhe nga policia. Ndërkohë që është duke më shkruajtur në këtë moment, është duke më shkruajtur. Edhe unë të falenderoj dashur që po na ndjek dhe më vjen mirë që policia arriti të gjente, nuk po ju marr në telefon, e kuptoj edhe arsyen, ma ke shkuajtur, po më vjen mirë që vajza juaj është gjetur, është shëndoshe mirë dhe uroj të flasësh dhe të komunikosh sa më shpejt me vajzën tënde, pasi është vetëm 15 vjeç dhe padyshim ajo ka nevojë për ndihmën tënde. Mirë, do të kaloj në një tjetër histori, një tjetër i ri të dashur miq, nga Konispoli, i cili është larguar nga shtëpia pikërisht në 14 dhjetor, mos gaboj me datën, dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij dhe kanë fjalën për Fation Doda, 22 vjeçari nga fshati Shëndëlli i Konispolit. 14 dhjetor, viti i kaluar ka dalë nga shtëpia dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Ne u ndjekim një material që kemi përgatitur dhe do lidhemi live me familjarët. Personi që shihni në foto është Fation Doda, 22 vjeçari nga fshati Shëndëlli në Konispol, i cili ka humbur kontaktet me familjen më shumë se një muaj më parë. Motra e të riut ka denoncuar zhdukjen e të vëllait, ndërsa ka deklaruar në polici se Fationi është larguar nga banesa më 14 dhjetor të vitit kaluar.
Ky rast është trajtuar edhe në emisionin Pa Gjurmë me shpresën e mbërritjes së një informacioni për fatin e të riut, ndërsa vijojnë kërkimet. Nga Konispoli, më saktë nga fshati Shëndëlli, bashkia Konispoli, jeni duke parë foton e tij. Është 22 vjeç, ai është larguar nga shtëpia në datën 14 dhjetor, por vetëm përpara 2 ditëve motra e tij ka bërë denoncimin në polici, nuk dija në rrethana dhe mënyra se si ka humbur ky 22 vjeçar nga Konispoli. Një ndër pistat ku hetohet nga policia është ajo e përfshirjes së të riut në trafikun toksor ose detar të drogës drejt Greqisë dhe ndonjë arrestim i mundshëm i tij nga pala greke. Nuk përjashtohet as zhdukja në rrethanat pa qarta, pasi i riu rezulton me precedent penal. Policia ka nisur kontrollet në të gjitha pikat kufitare, por familjarët kanë treguar se nuk kanë asnjë informacion as nga ta afërmit e tyre që gjënde në Athinë, pasi 22 vjeçari nuk kam bëritur tek ata. Kjo është historia e Fation Dodës, dashurmiq, 22 vjeçari nga një fshat i Konispolit. Ndërkohë që regjia bëhet gati të kemi në lidhje babain e tij, zotin Drec Doda, më nxini edhe pasaportën e pas kam foton e 22 vjeçarit. Ky është Fation Doda, 22 vjeç dashurmiq, ka dalë nga shtëpia mëngjesin e 14 dhjetorit të vitit kaluar dhe nuk dihet, nuk ka asnjë gjurmë pikërisht për këtë të ri. Ndërkohë që dyshohet sipas familjarëve babait të Fation Dodës se ndoshta mund të jetë nisur në mënyrë ilegale drejt shtetit grek dhe mund të jetë kapur nga policia. Ka nisur tashmë verifikimet edhe nga ana e familjarëve, është bërë denoncim edhe në policinë e Sarandës, por ende nuk ka asnjë informacion për të riun, pra 22 vjeçarin Fation Doda. Ndërkohë që i them përshëndetje babait të tij, zotit Ndrec. Zoti Ndrec, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike dhe në këtë moment jam duke prezantuar historinë e djalit tuaj, i cili u largua nga shtëpia mëngjesin e 14 dhjetorit. Po. Mund të më tregoni konkretisht orën se kur u largua, çfarë ka komunikuar me ju, ku do shkonte, a ju ka dhënë ndonjë informacion? Po, si bëj, nën, nga si familje nuk kemi asnjë informacion, as kemi vizion se ku ka shku, as ku ka ikë, vetëm se di se më dal 14, vetëm pa e mundi fjalë, as ka hu kontakti me familjen, ka kaq. Edhe më gazi, më jam sa, më sa që më njohën, ja thon se ti më flasë. A ti do të gjeshi sa u gaz? Ti si ka shkuar të gjeshi sa u? A ka shkuar me dom, a ka shkuar me dera, a ka shkuar me me skafa ku di zona që bëj? Na zim, zim zona të anllafa u gaz. E kuptoj. Djali juaj ka dalë mëngjesin e 9. Në orën 9, më fali, të datës 14 dhjetor dhe nuk ka lënë një adresë në shtëpi, se ku do shkonte? Po, në rrimë punë, ke pasinë, jo të zonë, po, po, se djali ka qenë në Sarandë, po, në të kohë, nuk. Djali ka qenë në qytetin e Sarandës? Po. Por pse kështë shkuar në Sarandë? Punon dhe qëfar? Po, të di vajzat martu më në kurë, ka pashku ke vajzat, po. A, ka shkuar tek motrat e ti? Po. Por qëfar të regojnë vajzat? Si është larguar nga shtëpia e tyre? Se për herë të fundit pas ka qenë tek motrat në Sarandë dhe ka humbur nga qyteti i Sarandës. Po, vajza mora ka qenë Greqinë atë kohë, po si nëse vajza dit, to tore në ata fletonë, po do të dhesë nuk e di se ka më ka besim se ka më rrugën. E kam pak të vështirë që edhe të dëgjoj qartë, zoti Ndrec, djali juaj ka qenë në qytetin e Sarandës tek motra e tij. Po. Në momentin që ka dalë nga shtëpia, çfarë i ka thënë të motrës? Nuk e ka thënë çfarë, po jam. Jam me kujdes në familje, me takuar të shokët një ta kupton? Po. Asi që më të, po dikaj, ta kupton. A keni informacion se kë ka pasur shok djali juaj në Ksamil? Po si bëj, unë nuk i njoh me kanë drejtën e jepas. Si ja mbaj mund të jetë pas shkoj, më ka dalë vetë pas mund të jetë pas njohë me ta, kupton? E kuptoj. Tash di më thanë, kupton? Unë më jam nuk i njoh me kanë drejtën. Asi njoh se kon di rrava ti, jepas. Nuk ka puna që. E kuptoj. Unë nuk i njoh fare, kupton? A keni informacion ju se kam bërritur atë mëngjes të 14 dhjetorit të djali juaj në Ksamil? Po ka qenë, atje ka qenë, atje pasi... Nuk ka humbur nga Saranda, po ka humbur nga Ksamili, pra ndaj po të pyes për të mësuar më shumë detaje. Pra djali juaj në orën 9 të mëngjesit ka udhëtuar nga Saranda, ka mbritur në Ksamil dhe aty ka humbur, aty ka qenë gjurmë të fundit. Po, drejt, tek, një gjallë. Po qëfar keni mësuar? Po? Ka shku në Samil, a gjepasi. Më të ne nuk e di, a gjepasi, nuk di ma si gjënë. Dhe në Samil ka vaj. Si e keni mësuar faktin që djali juaj ka mbritur në Ksamil? Ku shua ka dhënë këtë informacion? Po, se kemi pa dhe njës tonë, a gjepasi, në Samil, a vëbërë.
që nga kanë thënë që ka shumë ka honë i drejt një shëllë e gjepë rësi që tjenë, që vajza e do është vetë, të vajë jo është një shëllë ashtë një familë, edhe më se një është dukë në darkë. Në darkë, mbrëmjën e 14 vjetorit është dukur nga kësa mili? Po. Telefoni ti ku rezultoj i fikur, zotin ndrecë? Po e ka po, a e ka pas komuniku me djallë, me djallin e, me vajnë e vetë, me djallin e dyjtë, a kupë, e? Po? Edhe shka komuniku, oke, pas mëzdoqë 5 muaj, një shka pas e sëve i kontakti, ma. Pra, deri në mbrëmje të datës 14 djetor, a i ka qënë në kësa mil, e ka konfirmuar vetë, pas i ka folur edhe me të vlajnë e ti disa herë në telefon. Po. Por qëfar i ka tërguar të vlajtë, do që ndronë të atë mbrëmë? A, pas e dhe vjesi për gjepërësi, unë në këmë pas plan tjetër për tamë, ja gjepërësi, ka pas rrugë sa në ndënaj, për thënë drejten, ka pas rrugë tjetër për shkuar gjepërësi, që unë në të kemi, unë në këmë qenë fara gjepërësi, në shqipin që dhe se gosim e ideale, e kubja. E qartë, ju si baba dyshoni se ndoshta në mënyrë ilegale mund tjetë njësur drejt shtetit grek, asë nuk u fi është... Po, po. Dhe mund tjetë arrestuar nga policia. Ja, di shini, ja, ma kje vërësi, sa e mund tjeni një shabë në qose, o që dhe në dole, ku në burqa, e mund tjeni në para, po që në burë kërfuzit, për menimin dhe, ma këpër. Ne urojmë, urojmë, si do që tjetë rëndësishmë është a i tjetë shëndosh e mirë në bitë gjitha. Si për zdo dhe falim në shkoj tjetë, o këpërën, por problemi janë tonë, unë nuk kam mundësi me të ndrejten, se në i sërbë me shku në Greqi, se jam i penalizovë, ja kam i gjoba, se ka hikë vetë atje. Dhe më vika keqë, kuptoj. Ja, po nuk e kam atë mundësi me të ndrejten për me shku vetë. Tu që ashtë bëmë vajtë e përpjekit e qirë, ja këmë dhe që uërë, ja në kësësu që janë atje, ja në krole me virose me këto probleme, ja këmë dhe vajtë atje, tu që do hiku, a këmë pasi, më pasi jam policis, a i më interesu, a më para përgjim, a kua, a këmë pasi, a më burqët gjerëke. E qartë. Po të më përminim të një real, a e mund tje, për në qësëm do tjetë këmë përburqë, a më para përgjim, më për E kuptoj, zoti ndrecë edhe dyshime që ju keni, në këto momente ne jemi duke parë foton e djali tuaj, në të bëjthirje në këto momente gjithë qytetarët në kësa mil, sepse për ertë fundi djali juaj është parë pikrisht në kësa mil, a i është prehur se do që ndronte në kësa mil, gjatë asaj dite, kishtë takuar shokët e ti, ju nuk keni informacion se kush janë shokët dhe mishët e djalit në këtë qytet, dhe ju bëjthirje të dashumishin nëse e njini, fati unë do, dënë këtë 22 vjeqarë që ka humbur, ose është mësak të shpar për herë të fundit në kësa mil, në 14 vjetor të vitit kaluar, jeni të lutur me njerë të lidheni me studion e emisionit pa gjurëm, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund të shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurëm report të vë. Edhe njerë full, ju lutem regjia foton e të riut nga Konis Poli, kjo është Fation Doda Dashumiq, është vetëm 22 vjeç, u largua nga Saranda, në 14 vjetora i ka qënë në qytetin e Sarandës të këmotra e ti, ka dalë më ngjezin e 14 vjetorit të vitit kaluar e torës 9, i ka tërguar të motrës të do udhëtonte drejt kësa milit për të takuar disa miqtë të ti. Gjatë asaj dite, pra flasë gjithë një për datën 14 vjetora, i ka folur disa e në telefon me vlajnë e ti, ku i ka tërguar se ndodhësh në kësa mil dhe ishte me miqtë e ti. Në datën 15 vjetor, telefoni ti rezultoni fikur dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Fation Dodës. Nëse ju e keni parë, dini diçka se çfarë ka ndodhur me fatin e ti, mos hezitoni dashumiq, qoftë anonim, mund të lidheni me studion e emisionit pa gjurm, pasi është babai, janë gjithë familjarët që duan tashmë të mësojnë të vërtetën për Fation Dodën. Ndrecë, të kam në lidhje? Po, po. A ka pasur konflikte djali juaj, gjithnjë në djenin tuaj? Asi lëj konflikte nuk ka pasi një më bëtë pare. Por nëse a i do udhëtonte në mënyrë ilegale, drejt Greqis, qëfar e ka penguar ta të regon të këtë gjë në shpi? Po shtë të bërë, kje përsi, unë kam qenë, unë nuk kam qenë asirë në shqipi, unë bërë, unë kam qenë në Greqis, unë kam bashku, kje përsi, në mënyrë ilegale, a këtër në polumë atje, a ha dhe mija, punë dhe Nuk e kam që të shkuj i fare, me të më ka thënë se ka që në Saranda, ku dhe. Jo, e kuptoj, ndoshta i nuk e di... Po. Ma të një që jam pleks, me që e kje përsi me tiva problema, dhe arsinë, që se të ka shumë në Greqi, unë të nuk e dhije, për të të më drejtë në kje përsi, unë të shi, unë kam të shimit e mija, se për që më në kje të shku, ku dhe. Po, gjë sigur që të më një ka shku, për këtë problemë nuk e dhije. E o dhe, zikote këpa falë 3 jetë burë, këpa së, alë, si mba si ishë të greke,
Pra, djali juaj... Po, a e ka pas 30 burg për të bojnë, qëse atë ka përgjën Grecia, ka pas 30 burg, një i fjallë kusht, a vërë të ka që një ruë me kusht. Atëre të lutem që të kuptoj dhe unë qarë, sepse kam të vështirë të dëgjoj mirë. Djali juaj është dënua në shtetin grek, në munges... Po, ka që një dënua në shtetin grek, po, me 3 vite burg. Ja, me 6 vite, ka po 3 vite, ja, për një 3 vite ja ka falsifikata me kusht. A me kusht, dhe ai nuk e ka zbatuar këtë gjë, por në një farë mënyrë është arratisur dhe ka ardhur në Shqipëri. Si, si, edhe ka në Shqipëri, si. Për të se ka bo rrugë për të mënyrë ilegale, a kje pasi, e ka bo për Greqia, e ka pas të mimin, a kje pasi për ta... E kuptoj qartë, prandaj ju dyshoni se ndoshtë ai është njësër në shtetin grek dhe është ndaluar nga policia, dërkoj që kishte një tjetër çështje pa përfunduar në shtetin grek. E qartë, se ishte dënuar djali juaj me 6 vite heqelirie në këtë shtetin grek? Po, gjo se ka po 3 vjetë, kuptoj. E kuptoj, 3 vjetë, 3 tirat me kusht, por për çfarë ishte dënuar? Për ashash. Për lëndë narkotike? Lëndë narkotike, po. E kuptoj, unë ndërkohë uroj dhe shpresoj që të ndiqemi në këto momente në zonën e Ksamilit, por edhe të Sarandës, por edhe në Konispol, aty ku djali juaj ka lindur dhe shritur, do shta miqë dhe shok të cilët e njoj Fation Dodën, kanë informacion, apo edhe persona që mund t'jen njësur drejt shtetit grek, ashtu si që dyshoni dhe ju, zotin Drec, të na telefonojnë për të na ndimuar me informacione. Do shta keni të drejt që dyshoni se mund t'i ndaluar nga policia greke, duke ditur historin e djali tuaj. Unë që të që e këpësi, unë, nësa më nërë dhe ndjamu, unë thamë që më para burgim, jo më burg, më para burgim. Jo, para burgim, momenti që është... Para burgim, që kësë fuzi ka, këpësi, ashtë një burg, kësë fuzi që ka edhe burg, për të mine, edhe para burgim. Ajë mund t'jetë më para burgim, dhe përminimin dhe, më burgim. Ne do bëjmë të pamundur në qovë dhe më ambasadën tonë, Athinë, të bëjmë të verifikim, këtë dyshim që ju keni, me shpresën për të mësuar në do një lajnë për djalin tuaj. Sepse, nëse a i ka ju në mënyrë ilegale pa dyshim që do ndalohet nga policia greke nëse kapet, duke ditur që një çështje ende se ka mbyllur, duhet ta mbylli dhe duhet i kryej të gjitha ato dënime që ka në shtetin fqinjë. Nuk ka problem fare, burë me vjallë, nuk ka vëtën, ma është... E kuptoj. Unë të përgjën e zhatë jepësit, për e se një me zhatë në ashtë, një me burë ka vëtën, po që burë nuk ka shumë dhe probleme, e kuptoj. Rëndësishmë është që ju të mësoni se e keni mirë, e keni shëndoshe mirë dhe të dini një vendodhje, të dëgjoni zërin, e kuptoj qartë qëfarë kërkoni, pasaj gjërat e tjera mund të zithni. E kuptoj, por duat të mbyllë me mesajin tuaj, zotin Drec. Një mesaj që nuk e di në kujti drejtoesh. Që që me thëmë drejnë, e kërë si, se më taka ke halë mua, këtë më qëra të kujnë bodo, këtër. Po ku djetë një shka, këtë për e zi, një talë rrisin të kujnë, si më qenë vlaj vetë, një e vetë, të shqatë pa ma gjata, këtë për e zi. A shumë me trishtusën për njerë, se nuk i di adresë, nuk i di asë i gjanë bodo, këtër. Në të se të bivu gjanë, ka kështë informacija për të në zi. Mund djetë një shka, këtër, njerë është një, E uroj këtë gjë, zotin Drec, se unë të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike, ne do të vazhdojmë edhe në ditët në vijim historinë e djalit tuaj, në përmjet gazetarit tonë në Saran Limons Didani, do të lidhemi, a i do të udhëtoj, do të vinë banesën tuaj për të marrë të tjera detaje dhe pa dyshim për të përcjell edhe të gjitha informacionet dhe verifikimet që bëhen në redaksin këtu në Tiran në Report TV. Të falenderoj. Falenderoj për jo shumë, do të një për zotin Marko. Të falenderoj, zotin Drec, dhe urojmë të marim lajmet mira për Fation Dodën, da shumish 22 vjeçarin, nga fshati e theksoj Shëndëlli Konispolit, i cili doli nga shtëpia mëngjezin e 14 vjetorit dhe gjurmë të fundit i ka pasur në Ksamil. Kush ka informacion, kush e di të vërtetën se qëfar ka ndodhur me fatin e Fation Dodës, është i lutur të lidhet me njëherë me emisionin pa gjurmë, vazhdimisht i theksoj kontakte tona, kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular që ndodhe poshtë ekranit tuaj, por një mund nashkruani dhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Report TV, pasi është stafi që këthen përgjigje në kohë reale. Ndërko, Zoran Liana ka ardhurada të fillojmë me historin tuaj, por do ndjekim pak reklama shkur dhe do rikthemi pikërisht me atë problem që ju keni paraqitur në studion e emisionit pa gjurmë, me shpresën që do kemi reagime edhe nga ishnusja. Ti do akuzoshin në këtë studio ishnusën e djalit. Po, djalit, mbesa surja ka dhe nëmri e telefonit. Do të ndërpres, sepse kam zërin e kolegës time, po e nda.
Dëgjom, se po, të dëgjoj. Ka pata një kontakt me një person i cili sapo na dha një informacion për Fatjon Dodën. Po. Megjithatë po tentoj të rilidhem edhe një herë pasi ma mbylli telefonin dhe pas reklamave, po, pas reklama direkt le ta kemi këtë informacion të parë që vjen për 22 vjeçarin nga Konispolin. Ndjekim reklama dashumish dhe rithemi vetëm pas pak. Liliana Devolli Dashumiq është një 66 vjeçare e cila ka ardhur në studion e emisionit Pa Gjurmë për t'i dhënë një mesazh ish nusës së djalit e cila në këtë momente, pas divorcit mund të themi, është duke kërcënuar dy fëmijët e saj, të cilët jetojnë me babain në Greqi dhe kujdestarinë e ka fituar babai. Pikërisht ishte gjykata që vendosi që kujdestarinë ta merrte babai pasi nëna i braktisi dhe kërkoi që fëmijët të dorëzoheshin në jetimore. Edhe një herë përshëndetje zonja Liliana. Fillimisht ndjekim një material, një kronik që kemi përgatitur pasi Prardi ka qenë në banesën tuaj. Shkurtimisht do të ndjekim këtë material të kolegu tim Prardi Rista dhe rikthehemi në studio me shpresën që do të kemi edhe zërin e ish nuse së kësaj 66 vjeçare. Për një çift marrja e vendimit për të shkuar drejt divorcit nuk është dhe aq e lehtë, pasi për disa shkakton tek fëmijët një hendek të pakapërcyeshëm. Me rritjen e tyre problemet nuk shuhen, por thellohen edhe më shumë. I tillë është rasti i Blendi dhe Virginushe Bamit, çifti nga Devolli, të cilët pas 10 viteve vendosën t'i japin fund martesës. Ata kishin ndërtuar jetën e tyre në Greqi, ku u bën prindër të dy fëmijëve. Nëna kërkoi që djali dhe vajza të dërgoheshin në jetimore, ndërsa babai kurseci nuk e pranoi një gjë të tillë. Në vitin 2009, me vendim gjykate, babai merr kujdestarin, ndërsa nëna duhet të paguante detyrimin ushqimor, si dhe të drejtën për t'i takuar. Fëmijët u rritën nga gjyshrit, nga babai, të cilët sot bëjnë publike këtë histori. Ish vjera Liliana Bami denoncon në emisionin Pa Gjurmë ish nusen e familjes, Virginushen, me pretendimin se kjo e fundit jo vetëm që nuk pagoi kur detyrimin që i takonte atyre, por i kërcënon nipin edhe mbesën. E kërkon ndarjen ajo, se ato që bënte ajo, ati nuk i pëlqeni. E së turë të them që e të vlezit i kanë shturar dhunë. Fëmica, apo një jetimora. Unë fëmica nuk i le për një jetimora, tha. Unë do bisedoj me maman, tha, si do më thot ajo. Erdi djali këtu, biseduam, nesër tha, do shkoj me një thëmi. Jo, tha, së fëmisile. Ta shi kjo, që farë si bën. Lafet më të ndyra. I ndurëm shtëpitë, se bën të qabudala që ajo, për i ka përvetene saj, dhe në nëzori, mos e shqisoj, ti, si ke blera të, në telefon trupa nuk i ka dalë kur ishë në Shqipëri. Me sakrificash dhe mundimesh, dy të moshuarit rritën fëmijët e të birit për vite me radhë, duke mos dashur kur që ata të përfundonin në shtëpinë e fëmijës. Samedim Bami, 72 vjeçari, edhe pse një burr i fort, nuk i mban dot lotët, kur rrëfen për fatin që u ra për pjesë. Unë si gjys jam, le që i kam rritur vete, më mire se djali edhe nusja, se ajo i la fëmijët mbet në të për devoltë. Unë më thanë në shoqërije, se unë isha me baktit në Greqi, më thanë që po lypën ata fëmijët, të vjen keqë. Unë nuk e di një në faktë. Se i la fëmijët atje, djali. Pasaj, vajta unë, i them djalit, erda këtu, i them djalit shveshu. Shko me eri, dhe, i ka marrë djenti fëmijët, i sota këtu. I them plakës, mos i lere rrugëve. Të mbete me mja rrugëve, të shërkojnë plerat e botës. Qka shpia je pitanë? Ti vesh sa më mirë, edhe i kam bajtur, valla i po punonja vetë, edhe gjeni të ashtë i kur thonë, unë nuk i të rojtë otë, se i kam rritur. E i kam rritur, shumë me mundime. Vajza 17 vjeç dhe djali 16 vjeç, prej 3 vitesh jetojnë në Greqi me babajnë e tyre dhe njerëkën, ndërsa nëna në Shqipëri. Ata nuk dëshirojnë që të kenë kontakte me nënën, që i braktisi 15 vite më parë. Këtu në Greqi, pra se të bimin, në dha një kartë ajo. Prokurë, nuk e di, disa, diçka e tiju. Në dha këtë prokurën, pa jo prokura nuk thot atë. Pasta jo jo thot që jo ju mbanë paliqi dhe e gjera të tiju. Po ju dëshironi që të ktheheni apo ndjeni më mirë aty me babain? Jo, unë po
atë këtu. Nuk do atë shkonte ka. Nuk e njoh fare atë. Se kur më la isha e vogël. Mas 17 vjetëve më kërkon brapa. Këto 2 muaj të fundit, ka filluar mamaja ime biologjike të më shqetësoj. Edhe para disa ditëve, më dërgovi një mesaj që thot që më kërcenon që do e shpjerë babi në polici edhe mua bashkë. Nëna këmgull për t'i parë, çka e ka vënë në një përplasje të ashpër me fëmijët, që vazhdimisht e kanë refuzuar. Për kalimin e tyre jashtë kufirit shqiptar, Virginusha dha një prokur me afat të papërcaktuar, ndaj ajo pretendon se sot fëmijët mbahen pa drejtësisht larg saj. Kjo është historia e familjes Bami, të dashumish nga Devolli, dy fëmijë të cilët do t'i japin mesditën e sotme një mesazh nënës së tyre, po padyshim është gjyshja e tyre ose më saktë ish-vjera e Virginushe Tulit, që unuroj dhe shpresoj që të na ndjeki dhe ta kemi zërin e saj, pasi kjo e fundit kërcënon fëmijët dhe ish-vjera ndodhet me mua në studio. Zonja Liliana, të kërkoj shumë djesë që do të ndërpres historinë tuaj për pak sekonda, sepse sa po kam mbritur një informacion për Fation Dodën, të riun nga Koni Spoli, të dashumiq, i cili u largua nga shtëpia në 14 dhjetor të vitit kaluar dhe gjurmët e fundit kanë qenë në Sarand. Pra, nga Saranda i ka udhëtuar dreksa mili si pas babajt, ka takuar disa shok dhe nuk dihet më pas se çfarë ka ndodhur me fatin e 22 vjeçarit. Kam mbritur telefonata e parë, një zotri i cili pretendon se e ka parë Fation Dodën. Atëherë përshëndetje zotri. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike. Faleminderit juve. Më tregoni, çfarë informacioni keni për Fation Dodën? Ky jetoj në kostur të Greqisë, nga afër pjesa afër Larisës, kur kalon kufirin. Po. Dhe ky merret me ca kamion Qina, me ca ngjona, me ca çfarë punon ai. Shpajnë vetë nga ngjitë këtu në krah temën. Ku në Greqi, por ai kur kalon policia më çifet. Kur kalon për patë. Ju aktualisht po flisni nga Greqia, nga kosturi? Jo, sot kam marrë në Shqipëri në krye. Kur e keni parë për herë të fundit këtë person që dyshoni se mund të jetë? Kam qenë tu ik. Edhe një herë të lutem, bazojeni vetëm nga fotoja apo keni folur me këtë? Jo, unë e njoh për emër, mbi emër dhe foto. E njihni Fation Dodën? Po. Pra e keni njohur? Mhm. Dhe ju jo se pretendoni bazojeni nga fotoja që po shkonin në ekran, por jeni të sigurt që Fation Dodën e keni parë në kostur? Ai është atje nga pjesa afër kosturit, afër Larisas atje. Ju, në kostur, në kur e keni parë, a keni folur, keni komunikuar me qenë që e njifni? E kam folë, e ka fanë që ka bëhë 4 vjetë burgë dhe 2 tjera si ka bëhë. E qartë, kisha babaj një lidhje telefonike i cili ma të regoj, edhe në problemi... Në fakt, a ishtë në kërkim, më stak të fare. E qartë, kjo është e vërtet që a ishtë në kërkim nga drejtësia greke, por këtë gjë ma të regoj edhe babaj i Fationit që kishte probleme me drejtësin greke Fationi, por ju e keni parë në kostur, sepse është shumë e rëndësishme, i pas ke folur, e ke përshëndetur. Po, sa herë, po a i në qifet, është njëri që është edhe qikë si drogaxhi, si së mund me ndorë. A i në fakt është dënuar për shkak të shpërndarjes e lëndëve narkotike në shtetin grek. Është përdorus vet i lëndëve narkotike? Pak, jo shumë, po është i smur me ndorë. Pak shumë është përdorus i lëndëve narkotike? Është i fiksuar. E qartë, për shkak të përdorimit e lëndëve narkotike ka dhe këto probleme, është e kuptueshme kjo gjë. Ndërkohë ka qenë i vetëm, i shoqëruar me persona të tjerë në kostur, në çfarë rrethash e keni parë? Disa shok bashk. Disa shok, ta shok nga janë? Njani është, dy janë nga Saranda dhe këj vetra. Pra, dy janë nga Saranda dhe Fationi. Po. E qartë, unë të falenderoj shumë për këtë informacion që na dhe. Falenderoj shumë, inshallah, sukses e gjeni sa më marë. E uroj këtë gjë, ndërkohë jam e sigur që baba i ndreci po na ndjek në këto momente, e falenderoj djalin që kisha në këtë lidhje telefonike dhe na dha këtë informacion, ai pretendon se e njeh mirë Fation Dodën, madje di dhe problemet që ai ka me drejtësinë në shtetin grek dhe tregon se përpara një dite e ka parë në kostur të Greqisë të shoqëruar me dy persona të tjerë nga Saranda, ndërkohë që 22 vjeçari jo vetëm ka qenë shpërndarës i lëndëve narkotike në shtetin grek, aty ku edhe është dënuar me 6 vite heqje lirie dhe është në kërkim tashmë nga shteti grek, nga drejtësia greke, por është edhe përdorus i lëndëve narkotike. Uroj që ndreci të më ketë dëgjuar, babai e dyshonte këtë gjë,
ma tha vetëm për pak minutë, para pak minutave kur e kisha një lidhje telefonike që dyshoj se djali mund të ketë udhëtuar në mënyrë ilegale në shtetin grek dhe aty mund t'i arrestuar nga policia ose jeton fshetas dhe kuptohet edhe arsyeja pse. Unë uroj dhe shpresoj që të jetë 22 vjeçari Fation Doda, ju bëj thirrje të dashur miq, ju bëj thirrje gjithë qytetarëve të Ksamilit, të Sarandës, por edhe të Konispolit, nëse kanë informacion për Fation Dodën, siç na ndihmoi dhe djali që ishte vetë, po nga ajo zonë, jeni të lutur të lidheni më njëherë me emisionin Pa Gjurmë për të mësuar të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e 22 vjeçarit Fation Doda. Mirë, do të kalojmë në këto momente te historia e Liliana Bami, të 66 vjeçare nga Devolli, dashur miq, ndoqë një material të plotë që kishte përgatitur gazetari im Frar Drista, i cili kishte udhëtuar përpara pak ditëve në Devoll dhe kishte takuar nga afër Lilianën dhe bashkëshortin e saj. Liliana u preka shumë nga fjalët e bashkëshortit, ku tregonte për nipi dhe mbesën. Ai deshte të vinte këtu. Po, sa ikën në po. Ai sa u ri brenda një çik, pse më Liliana ata kemi tha këtë fat të këtill. Po çfarë ka ndodhur e dashur Liliana me historinë e djalit dhe nuses, ish nuses, tashmë se ai është divorcuar. Dëgjoj tash. Kur sot burri mos dil për jashtë me dy fëmijë, me temperaturë. Ai më thonte për mirën. Ajo do t'i mirte të palarën. Do t'i dilte mikropet. Djalin e ipi mikropi në gjakin. E shtruan në tripul. Kush ishte shkaku i divorcit? Se është divorcuar djali? Ja, për këto ja. Konflikte? Po, po. Edhe nga ndej, kur vajti në spital, dhe i foli nusës së madhe, ajo doktoresha. Më grekse, pse e kesi edhe fëmijën në këtë gjendje? Pra, djali jetonte me nusën në ato kohë në Greqi? Po. Po, dhe konfliktet ka nisur në shtetin grek? Në shtetin grek. Po? Sot nuk jam unë, nena, edhe ajo s'kishë mësuara, se aqë vjetë kishte. Gjithë se mësovi greke, kurse kjo e dinte. Ku është, thate? Tha, ti tha, nuk do rish një minutë këtu. Ajo e erdi në shpi. Po? Tha dit, po, gruaja kishë, nuk se kishë dy fëmije, burën, punoj në bajnë. Pra, ju po më tërgoni që ajo ka qënë një nën që nuk kujdesej për fëmijet e saj. Po, ky ishte dhe shkaku që... Sidomos për këte. Për vajzën. Për djalin. Për djalin. Po, djali është më i vogël se vajza? Po. Këtu në Athinë, ka ndenjur një muaj. Por, që mos të hymë detajeve, por të kuptojmë thelbin e dashur Liliana. Atëre konflikti nisi mes djalit dhe nusës në atë kohë, për shkak sa e nuk kujdesej për fëmijën. Ajo ra me një grua të të mëfshuar, se ja kaq dojtë ishte para 12-13 vjetë. E qartë. Atë një vinterin të. Plishtë e lafet pista. Vikë të shë turë të themë se si më dëgjojnë të gjithëm. Më dëgjojnë të gjithë. Dhe familjen e saj, shtëpinë e saj. Po, në supermarkete, djali thosh mos, vinin të vëlezrit, e shanin, e benin. Vëlezrit i ka të mbrekullushëm, nuset, po. Djali dhe qupa, se do të atë, vetën e daja i masë, më datën 4 janarë, e më përpara sa herë që i vjen qupa. Jo, po ndalemi të divorci, atër pas tyre konflikteve, pra ju po e të nuk dëgjonte. Që... Nuk dëgjonte. Ishte nuse e djalit ishte e papërgjeshme. Këtu ikte. Djali kërkoi divorcin i pari, kush e ka kërkuar divorcin? Jo, ajo e ka kërkuar. Ajo ka kërkuar divorcin. Është drejtuar ajo gjykatës. Ndodhi divorci. Mu drejtua mua. Ma thojti biri të ma jap dhia zion. Flasim shqiptri, të kërkoj divorcin. Divorcin. Ta kërkoj ty. Po, po nuk e di janë se qarë më thosh. Ndenja. Moj po ti ku ishe, thash, gjithashti. Unë me këta fëmije. Po si që rënë të birë, tha, për dashnore, tha, edhe unë për dashnore. A ka pasur dhe tradhti? Po, po, dëgjo, fikstimet e budalekeve të saj. E mirë, edhe unë atës, e mori trupke nga përdore, edhe përkem edhe ndërë në penxeren e guzhinën në dritare. Në qëfar kati? Të dytë. Unë e kapa fëmi në trupën kështu, dhe e shtuiva me bryllëtë. Po për çfarë bëri këtë veprim sepse është nga budallaqet. Nga budallaqet e bëri. Një nën të marri fëmijën po, dhe ja do të them unë. Ta nxjerrin në dritare po, për të kërcënuar. Kjo është të tmeshme. Një unazë me gur dhe e kam goditur këtu. Jo. Po. Për veprimin që bëri me për veprimin me mbesën, me vajzën e saj. Uen.
Ndërkohë, e kuptoj, po më tregoni disa skena që janë vërtet të rënda. Për një femër, një nën e cila të thotë vëllaj, që mos dil, se do të shtyp me makinë. Sot i thoshta, rrinte një ditë në shtëpi, ditën tjetër nuk e gjenin në shtëpi. Se ishin fëmia me temperaturë. Se ishin, se unë zdinja gjuhë. Ndërko ka qenë ajo e para që ka kërkuar divorcin. Po. U a kërkoj juve, po. Që ti thoshi djalit, ju nuk e bëtë të gjë, dhe ajo u drejtua gjukatës, çfarë ndodhi? Jo, unë i thash kunatës, të taj. Erdhja. Ju nuk dëshironi që ajo të ndaj? Dëgjo tash, po janë, ishin dy fëmije. Po në momenti që një martesë nuk funksionon, me gjithë probleme, po. Që ti po më tregon... Dëgjo, njeri ju të marrë veç me fjallën. E kuptoj qartë. Po. Se o të rfeje për këtë rumanin që e kam. Por, mos të kalojmë aty, sepse po. Ndonjëherë minutat ikin ka shpejt, po. Dhe nuk kanë një shumë kohë. Kjo nuk ka qenë e përgjeshme. E qartë, ndodhi divorci. Po, e sotin në Shqipëri. E sotin në Shqipëri djali juaj, po. Dhe u krye divorci. Ashtu. Gjukata, çfarë vendosi? Gjukata vendosi për... Që kujdestarin e dy fëmijëve... Jo, e ka mundë kujdestarin. Se e keni ju? Se dhe nuk e ka nëna dhe babaj. Po, më kupto të ashti. Se djali dorin të në Greqi. Në shtetin grek? Po. Po? Si bari i gjyqin e tretën, edhe i thaj, do fëmija, ti si mba ndot, do shkojnë e ti more, i tha. Kush i tha? Gjukata. Po pse babaj nuk ishte i aft, apo nëna, po, pas divorci të kujdesesh? Po, ajo nuk vë erdi në gjyq. Në kuptimi që i braktisi fëmijët? Po, i braktisi ajo. I braktisi, fëmija. Nëna i braktisi po, fëmijët. Po. Por babai pse nuk ishte në gjendje për të marrë kujdestarinë? Jo se si, më kupton tash, jo se si, po nuk i bënte dot i zmet e në punë. Kujdestarinë e fëmijëve e morët ju. Po. Sot e keni ju kujdestarinë e fëmijëve? Po, edhe e kam. Jo, kur thua edhe e kam, e ke apo se ke? Po. E ke ti kujdestarinë po, e fëmijëve. Po çfarë? Më thiri psikologë se arrit thon atyra. Psikologja. Ti mbash, po. Do ti mbaj, thash, ti mbaj. E qartë, kujdestarinë e fëmijëve e morët juve. Po. Ndërkohë që nëna kishte të drejtat e takimit, çfarë vendos për nënën? Edhe unë bë takim kjo e lekëve. A ju po, preferoni e dinte që ishte në Greqi? Po. E tha nga 100.000. Tha nuk është në punë, tha. Djali është shumë i drejtë, nuk është në punë. Nuk dua fare lek, tha. Vetëm të më shpëtojnë fëmija, tha. Edhe unë. Dashur Liana, që të kuptohemi edhe nga publiku po. Qartë për historinë, pasi unë e di me detaj historinë e familjes po. Tuaj, Fra Ardi mi ka dhënë të gjitha informacionet e mundshme. Po. Atyre, ndodhi divorci, ju keni marrë kujdestarinë, po. Nëna kishte të drejtat e takimit vendosi gjukata, po. Ndërkohë që babai, djali juaj jetoi në Greqi, nëna u rikthye në Greqi apo jetoi në Shqipëri? Dhe më merr me telefon ajo do Nëna e fëmijës sot po. Ku jeton? Në Korçë. Jeton në Korçë. Po. Fëmijët pas divorcit, a janë takuar me nënën? Dëgjota, ja ta them unë. Po. Kur ajo mirte në telefon, trupa nuk i ditë në telefon. Pse? Hajde, foli. Nëna nuk i flas. Sa vjeç kanë që fëmijët momenti që prindit u divorcuan? Po, trupa ka qenë 3 vjet e gjysmë. A ka qenë e vogël, 3 vjeç, po? 2 vjet e gjysmë djali. Ta përshëndesim Mbesën, Elenin? Po. E kemi këtë momente në lidhje. Po. Dhe Eleni padyshim që po. Do japi një mesazh për Eleni? Po. Për ne, ty plejtë, thotë vetëm ty, kjo është mungesa ime, nuk është mungesa e nusit. Por pse fëmijët nuk u lidhen me nënën, ajo nuk i kërkoj më pas, apo çfarë ndodhi? Se i flet lavet turqme, për tatën, për njerëkjen, ajo nuk i dëronë. Se është turqë. Pra, nëna i ofendonë? Po, të ashtë një që lovi që, që arri thonë, ati policit të krimeve. Po? Gjojan, se e ka aju djallka. Re Ardi. Që do të rgoj qari thonë atyre. Po, e qartë. Po. E qartë, e kuptoj. Por gjithsesi në këtë moment e regjia po bëhet gati që ju na keni vënë dispozicion një numër telefoni të ishnuses. Po. Ne do ta marrim në telefon, uroj që ajo të jetë... Do të rfej edhe ata. Duke na ndjekur në këto momente, unë uroj të hapi telefoni të na përgjigjë, pasi kur... në studio është ish vjera e saj e cila po ngrej një lumë akuzash për atë dhe kjo e fundit flas për Virginushe Tulin, kërcënon sot dy fëmijët e saj që jetojnë me babain në shtetin grek dhe në momenti që ata janë divorcuar flas për çiftin
atë kohë Virginushën dhe Blendin Bami, gjukata kujdesarin ja ka lënë gjyshes Liliana Bami që ndodhet me mua në studio, ndërse nëna kishte të drejtat e takimit. Madje kjo e fundit ka dhënë dhe prokurën babait që babai ti marri fëmijët në shtetin grek dhe të kujdeset ai për ata. Ndërkohë se çfarë ka ndodhur dhe pse kjo nën i kërcënon sot fëmijët e saj, vetëm pas pak do jetë zëri i Virginushës Tulit, po bëhet gati të kemi edhe vajzën Eleni, e cila ka një mesazh shumë të fortë për nënën e saj. Reklama dhe rikthehemi. Ju gjithmonë keni pasur konflikte, me sa po kuptoj. Se jemi rikthyer tashmë në transmetim live dhe po flisim edhe gjatë kohës reklamave zonja Liliana dhe po më tregoi gjithë problemin që ty të ka sjellë shnusja e djalit, jo momenti kur ai ka qenë e martuar me djalin, por edhe sot e kësaj dite që ajo ka krijuar jetën e saj dhe djali ka krijuar jetën e saj, ajo vazhdon të sjellë shqetësime për dy fëmijët. Më lejo t'i them përshëndetje Elenit, mbesës tuaj, ka marr malli. Sa po bën pa e takuar? Po sa jam dënëndor. A, erdi, vitin e kaluar. Jo, isha unë, se jam pakata fëmijë. I themi Elenit. Eleni, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje nga Tirana, janë në studio me gjyshen tuaj Liliana, e cila në fakt po më sjell një problematik të familjes dhe bëhet fjalë për nënën tuaj, e dashur Eleni. Po. Eleni, çfarë ka ndodhur mes teje dhe nënës tënde? Ndërkohë ma nxjerrni Elenin, e kam me video. Para disa ditëve, mamaja i më dërgoi një mesazh duke më kërcënuar se do shkoj të bëj denancim babi, sepse na mban këtu në Greqi pa karta, dhe duke na thënë se prokura që na ka dhënë ka skaduar, dhe se karta nuk ka skadimi. Eleni, por ju gjatë kohës që keni jetuar me babain tuaj në shtetin grek, se nuk keni takuar me nënën, në fund të fundit ajo është nëna juaj? E para, jo nuk ardhur të më takoj kur isha në Shqipëri. Po? Përsa më kishte dërguar disa mesazhe, isha për gjeju, pra i kishte atër mos më shqetëson, ajo prapë më ishte telefon, më shqetëson të. Eleni, unë të momente do telefonoj nënën tuaj. Ndërkohë që regjia do më ndihmoj të kem zile në saj, me shpresën që nëna juaj do e hapi telefonin, pa dyshim që ti ke një mesazh dhe pretendon nga studia e emisionit pa gjurëm që nëna të kërcënon, jo vetëm ty, por edhe babajnë tuaj, ish bashkëshortin e saj. Ndërkohë përsa i përket anës ligjore, unë duat të tërgojë me sinqert, nuk kam asë një dokument, përves se një prokure që e kam ledzuar, që nëna juaj i e ka dhënë babaj që ju të dilni jashtë teritorit të Shqipëris, por në asë një moment nuk thuet në ato prokurë se ajo ju ka lënë aty dhe zdo t'ju takoj. A ka dhënë prokurën që ju t'kaloni për t'u arsimuar, për t'patu një jetë më të mirë pranë babajt, për kujdestarin, e ka pikërisht gjyshja juaj këtu në Shqipëri. Ndërkohë që po bie zilja, ju lutem regjia. Më njoftoni, nuk kam shumë minuta në dispozicion, e dua zile në transmetim. Do bëjt gati lidhja telefonike me zonjën Virginushë Tuli, me shpresën që ajo do ma hapi telefonin, jeton në Korçë, ka krijuar familjen e saj. Nuk e di nëse është njoftuar apo po na ndjek në këto momente, por ish vjera e saj në këtë studio, por dhe vajza që kam në një lidhje telefonike, po ngren disa akuza për zonjën në fjalë, e cila kërcënon fëmijët e saj, dhe vajza ka një mesazh padyshim për nënën që ajo ta lërë të qetë. Po bie zilja në këto momente, po e dëgjojmë me shpresën që Virginushë Tuli do më përgjigje dhe do më hapi telefonin. Përshëndetje. Përshëndetje, me zonjën Virginushë flas? Po. Unë jam Odeta Dume, një gazetare nga emisioni Pa Gjurmë. Po, të ndjek. Po më ndjek. Më vjen mirë që po më ndiqe. Besoj, e ke dëgjuar gjithë shka të shfarë zhvillua në këtë studio? Po e dëgjoj. Po të i ke vete i familje, edhe i diti se zëmbra një nëme. Zonja Virginushë, të lutem. Duhet të qetësohesh në radhë parë. Unë e kuptoj që ju jeni nën, edhe unë jam nën, e di çfarë do të thotë ti jesh i përgjegjshëm për fëmijën, por çfarë ka ndodhur mes teje dhe vajzës dhe djalit? E lëm i zhvjerrën. Ndoshta ky konflikti i vjetër, vjerë nus, ka vazhduar dhe do vazhdoj. Shumë nuse dhe shumë vjerra vinë në këtë studio dhe rëfe. E lëm për momentin i zhvjerrën, por flasim për vajzën që kam lidhje telefonike. Çfarë ka ndodhur mes teje dhe vajzës, por edhe djalit? E pare punës në ishim në Kurbet, edhe atje punonim. Po?
Po, po. A është e vërtet që ju vazhdoni të kërcënoni vajzën tuaj, Jelenin? Jo, nuk i kërcënova, po i thashë pse i mban atje, pa karta, pa gjë. Mua më ndavi, më ndavi fëmijët nga gjiri. Po, Jeleni... Më ndavi, më oqin nga gjiri. Jeleni, Jeleni besoj që është e pajisur me dokumenta, sepse nëntorin e kaluar e ka ardhur në Shqipëri. Vajza del dhe futet... Po si jeton atje në shtetin grek? Si jeton? Po, se duhet vata ka plot, pa... Po si del nga kufiri? Jo, s'ka dalë. Më tha që nëntorin e kaluar erdha në Shqipëri? Ka ikur. Ka ikur nëntorin e kaluar dhe nuk ka ardhur asnjëherë. E kuptova, e qartë. Ndërko, më tha vajza juaj, e dashur që unë kur kam qenë në Shqipëri nëna asnjëherë nuk është interesuar për mua. Vinja sa herë, në shatë vajta në shkollë, vajta në tren, në shkollë, në 8 vjeçare, kur vinin. Po pëse të vinjën e vjera? Vajta atje, pastaj i në tonë në fëmijët, nuk e nëna ime, tina, si nuk e mami ime. E dashur, Virginushe, ju banoni konkretisht, jeni në Shqipëri, se ne na është dhe një numër celulari me prefiks Shqipërie. Unë ja dhashe Elenit. Ja këtë në Elenit, vajzës tënde. Normalisht, nuk mund të bashkë sekrete me vajzën. Jeton në Korçë, ku jeton? Në Korçë, ja. Je në Korçë. Nëse unë të bëj një ftesë të vish në studion e emisionit Pa Gjurmë, tashmë kjo histori u bë publike, për ndoshta në përmjet një psikologe që ne ftojmë në studio, në përmjet një juriste, që është juristja Nixhi Beqiri, mund të gjejmë gjuhën e përbashkët, pasi vajza vërtet është shumë e irrituar, vajza dhe djali. Dhe qëllimi jonë, dhe qëllimi i ish vjerës besoj është që këto konflikte të shuhen një herë për gjithmonë. Jo, dhe gjithë tashi, unë, ishim në kurbeci të tërë. E dashur Virginushe, nuk kam shumë kohë televizive, do doja të dëgjoja, pa fund, më lejo të lutem, unë dua të bëj një ftesë për të ardhur në studion e emisionit Pa Gjurmë, jo nesër, do shta e planifikojmë kur ju e keni të mundur, dhe ne të marim masat për të bërë më të mirën për ty si nën, se më the e nise me fjalin ti e vetë nën, dhe unë këtë gjë dua të bëj. Të lumturoj këtë nëna që unë basi kontaktet me fëmijën, ky është qëllimi. Po, unë detyrimet i ja ke edhe. Pa tjetër që t'i japë drejtën edhe ty si ish vjerë, ke shumë të drejtë. Ti ke ngritur një lumë akuzash dhe aty janë të rënda nëse janë bërë nga ana. Më thuaj vetëm po ose jo, se më duhet të bëj mbylljen e programit. Apo flasi pas kujtave. Jo. Po unë nuk ja e sposhtë, as atyre dy pleqeve që mirit në familje. E kuptoj, Virginushe, jam drejt fundit dhe duhet të mbyllë emisionit. Atere, po apo jo, e ke të mundur vishë në studion e emisionit Pa Gjurmë, apo flasin të dyja pas si unë të bëjmë mbylljen? Po, më the po, apo e të gjova gabim? Po, ja të vafosim me burin, me mirën, sa më mirës edhe unë që të falenderoj. Të falenderoj. Atere, unë do t'jap një kohë tjetër televizive, do të bëj një emision tjetër për ju. Do t'jetë e mundishme për ju të vini sërish në Tiran, pa tjetër do lidhe me ishnusen, Virginushen, do kemi dhe gocën që i them gocës në momente të falenderoj, e dashur Eleni, që të patan të lidhje telefonike, do jemi sërish të bashkë, do japim të pytje, do japim të pytje në studio, më lejo të bëjmë mbylljen, nuk kam më kohë televizive, më vjen keshë që nuk e konsumova gjithë historinë e familjes tuaj brënda këti emisioni, por do t'u japë sërish shansin për të qënë në këtë studio, por t'a kompletuar me jurist dhe psikolog, të falenderoj, do mbetemi bashkë në kontakt. Dhe këshu da shumë i që erdo në fund të programit, me erdi shumë keshë që historinë e familjes Bami nuk munda do të të mbyllja mes ditën e sotme, por pa dyshim një javën tjetër do të kemë tëftuar edhe 66 vjeçaren, por edhe ishë nusën e saj. Kemi ardhë në fund, bashkë takojmi nesër, Mosaroni, jemi live ora 15:30, këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.